Përshëndetje, jemi këtu për të ndarë me ju qëndrimin tonë si institucion në lidhje me një postim në faqen e ish kryeministrit Berisha e më pas shpërndar në disa portale online ku ndër të tjera stazheri digital thotë se në ambientet e gjimnazit tregtohet dhe konsumohet drogë. Së bashku me indinjatën dhe habin për çka lexuam, shprehim keqardhje për cilin do që thur këto shpifje e trillimet ulta për të zbehur atë që ofrohet çdo ditë në auditoret e tempullit të dijes së qytetit tonë. Në emrin tim si drejtoresh e këtij gjimnazi, në emër të 800 nxënësve që frekuentojnë çdo ditë auditorin, në emër të stafit pedagogjik, të komunitetit të prindërve, si e zgjedhur dhe kryetare e Komisionit të Arsimit, ndaj me opinionin publik se nuk ka patur dhe nuk ka asnjë rast të vetëm të konstatimit të tendencave të këtij fenomeni dhe përpasoj nuk është tregtuar dhe konsumuar lëndë narkotike në ambientet e gjimnazit tonë. Nuk lejoj askënd të denigroj dhe të përdhos emrin dhe nderin e këtij gjimnazi. Punën e palodhur të të gjithë mësuesve, bashkëpunimin e ngushtë dhe të frytshëm me komunitetin arsimdashës të Kavajës, bashkëpunimin e përditshëm me strukturat e policisë, dhe jemi këtu për të thënë ndal shpifjeve të ulta dhe provokative nga persona me apo pa imunitet. Ky është gjimnazi i dijes, i arritjeve, i sukseseve, ekselencës dhe jo i fenomeneve negative. Faleminderit. Si mund të jeni kaq të sigurt që këtu në shkollën tuaj nuk konsumohet lëndë narkotike ose nuk shpërndahet absolutisht? Duke marrë parasysh faktin që në 10 qindra shkollat të Shqipërisë janë edhe konstatuar madje edhe raste ku nxënës ka shkuar edhe në spital. Rregulli dhe disiplina në gjimnazin ton është e vazhdueshme, është e përhershme. Nxënësit nuk mund të dalin nga ambientet e shkollës pa njoftim nga mësuesja kujtestare, nga nëndrejtorët e shkollës apo qofte edhe nga unë. Dhe askush jashtëm nuk hy dot brenda në shkollë. Situata monitorohet nga 4 mësues dežurn, të cilët monitorojnë çdo kat. Nuk kemi asnjë konstatim dhe asnjë fjalë në lidhje me këtë çështje. Prandaj jemi kaq sigurt sepse këtu punohet. Dhe nëse ne jemi të hapur ndaj organeve kompetente, le të bëhet detyra deri në fund. Unë personalisht do t'i shkoj kësaj gjëje në mënyrë ligjore deri në fund. Unë do ta zgjidh dhe do t'i shkoj organeve kompetente për zgjidhje. Jemi të hapur edhe për tim? Unë personalisht këtë çështje, meqense edhe imazhi im është dëmtuar, unë do t'i shkoj kësaj çështje do t'i shkoj deri në fund në mënyrë ligjore, siç e parashikon ligji. Kavajës apo jo? Po. Shokët tuaj, le të themi, konsumojnë lëndë narkotike, keni konstatuar në një rast? Unë gjithashtu jam edhe pjesëmarrëse e Senatit të Gjimnazit Aleksandër Mojsiu dhe ne së fundmi kemi ndërmarrë një sër nismash si Senat së bashku me gjithë nxënësit e Gjimnazit Aleksandër Mojsiu dhe një ndër nismat kryesore është gjithashtu edhe ndalimi i pirjes së duhanit, kështu që për ne është e papranueshme dhe absurde që të pranojmë se brenda territoreve të shkollës sonë të këtij gjimnazi të blihet, shitet apo konsumohen lëndët narkotike. Është absolutisht e pavërtet, sepse ne, si që dhe të reshim, monitorojmë nxënësit çdo ditë, rojet kryen punën e tyre, edhe ne, unë si nëndrejtor, bashkë me nëntorin tjetër dhe mësues kujdestar, merremi çdo ditë me rregullin e disiplinën në shkollë. Bile më duket se diçka e habitshme që tregtohet drogë në gjimnazin e Kavajës. Absolutisht. Dhe ashtu si tha dhe drejtoresha, ka të drejtë ligjore që të kërkoj këtë dhe ne besoj dhe mendoj që do të shkoj deri në fund dhe do jemi të saktë dhe korrekt në këto marrëdhënie me personat që merren me tregtimin e drogës. Sigurisht që nuk u ndjeva mirë për faktin që këto fjalë nuk janë as pak të vërteta. Unë kam vite që kam fëmijë këtu, kam 2 fëmijë. Kam edhe vajzën edhe djalin, në këtë vit e kam futur vit parë dhe jam shumë e kënaqur. Jam te mase e gëzuar, do me thonë që ky staf pedagogjik punon me këto fëmijë, edhe nuk kam patur asnjë lloj problemi, si me fëmijën e parë ashtu dhe me tjetrin, pavarësisht se fjalët janë